Mama, a uitat și fie în foto, un video. E, Roza. Atë rrugën që ishte në video, ajo rrugica tek liçeni, ne jemi takuar shpesh bashk. Po. Sepse un kam një qenush, ti kishe dy. Po, po. Dhe Sasha jote ka qenë gjithmonë shumë lozonjare. Ti ecje me libër në duar, dhe Sasha si lozonjare afroi me qenushin tim, dhe un thoja, Roza, mbaj këtë, se është și rrezikshëm. Dhe ti thoje, ajo është qenia më e butë në botë, Ledion, mos u shqetëso fare. Dhe secili vazhdonte për hesap të vet. Po më bëri përshtypje diçka që thua në klip që në jetë ke takuar shumë njerëz që të kanë zhgënjur, por asnjëherë një kafsh që të ka zhgënjur. Po. Është vërtet normal. Njeriu ka logjikën, ka egon. Kafsha e ka logjikën, e përfiton avash-avash nga njeriu, fillon kupton, fillon percepton mendim, paramendim, duhet ta bëj këtë se dënohem e të tjerë e të tjerë. Kurse ego, jo. Nuk jam zhgënjur asnjëherë nga kafshët. Plus edhe familia ime përbohet veç nga unë dhe mami dhe e kam mbush familjen me kafshët që të kem edhe unë një familje të madhe si të gjithë. Dhe mua më vjen mirë që e ke kujtuar qaqën tënde ashtu. Natyrisht, Sasha nuk jeton më, por jeta vazhdon. Dhe ti si njeri e lidur shumë pas katër putroshve, ke marrë një qenush tjetër, apo jo? Po, ma ka bërdhura të reni, shokuim. Si quhet qenushja? Gaja. Gaja. Një vogël, një... Më e vogël se telefoni. Më e vogël se telefoni? Pëshon sa kasa telefoni, ta sa telefoni nuk pëshon. A është qen apo është... Lodër. Lodër. Në kurdisje. Okej. Shikoj pak se ku është Gaja tani. Au! O, zot, që kam veshur! Më mund të shkoj? O, zot, si e ka veshur Reni! O, Reni, si e ka veshur kështu! Mendova se kishte ngrirë dhe qeni për një moment, por jo. Vllai i madh. Vllai i madh, mos u bëj një... Thuaj atë të shkretën. Gaja! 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 O, su ke nake vogën ti! Mami! Aman! Ongjë! Aman, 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 aman! Aman! Roza, këte, prit, cu kape e këtu, prit cu kape, onjë, u e vogla ime. Roza, këshu e vishni gjithmon Gajën? Po, e vishërini. Po, aman, aman, ka mërmali për Rozat, ka mërmali. Po, i kam gjitha ndelë, dhjo. Mirë është, mos ta futësh në shtëpi se kam hallin e gazit. A, jo, mendoj se duhet ta takojnë. Mendoj se duhet ta takojnë, a mund ta çoj? Jo për gjë, po i shtohet gazit edhe një tjetër njeri për t'u krehur aty brenda, se ka shumë temenara sa paska Gaja. Kujtoja se s'do më mbante mend. Kujtoja se do kishte harruar. Kujtoja se do kishte harruar në Dion, ka ardhur... Ka ndejt me mua pak. Okej, Roza, po të lë edhe pak minuta me Gajën, se unë e di që
për të shumë e rëndësishme që të ndjeje aromën edhe të kuptoj që ti e do shumë ende, pavarësisht se për ca kohë nuk jeton me të. Edhe të jetë e qetë. Që si lastohet pa o zëra ime, wow, e pas ka marrë malli për mua, Ledion. Po pa tjetër, u bën dy javë. E pas ka marrë malli për mua, s'më ka harruar, nuk më ka harruar. Shiko, qenë kanë një të mirë që nuk harrojnë kur. E është e vogël. Mund tjetë tani 8 mujshë, diçka, 9 mujshë, se di. E vogla, e vogla. Ka marrë malli për Rozën. Ka marrë malli për Rozën. Do dalim ne dalim. Do shkojmë te Sasha. Do shkojmë te Sasha, do shkojmë te Peti, do shkojmë te Pemët, do shkojmë te Pemët tona. Do shkojmë te Pemët, do dalim. Roza, do më duhet që të kthej në shtëpi. Duhet iki. E di, më vjen keq. Majte, majte. Futi një të puthur, edhe... Mos lirë në mamit, që është Roza kështu. Fërmami të shloj, okej? Pëllos Roza, thuaj mamit, okej? Okej, Roza, më duhet të kthehesh. Ika. Angjëli bukur. E di, unë do lefësht ti tani, po s'ka problem se do vi reni, me siguri është reni këtu. A është aty afer dhe sa po të largohesh ti, do t'a marri. Të dua shumë. Edhe në e sili në studio, se qënë ka... Të dua shumë. Iku, Roza, do vi prap. E mirë për të iqëm. Do vi prap, okej? Do vi prap, o ëngjëll. Do vi Roza prap. Do vi prap. Ika. Okej. Dhe pas këti momenti kaq të bukur, është momenti për diçka jo dhe aq të bukur.